Dimë sekretari për gjithë shumë NATO-s për operacionet Tom Gofus, gjatë vizitës së tij në Kosovë, tha se është urgjente që si Prishtina ashtu dhe Beogradi të ndërmarrin hapa të menjëhershëm për shtensionimin në veri dhe se zgjidhja për stabilitet të qëndrueshëm është një zgjidhje politike. Është gjithashtu thelbësore që të dyja palët të koordinojnë siç duhet veprimet në terren dhe të respektojnë marrëveshjet ekzistuese, tha ai. Ai gjithashtu u bëri thirrje të dyja palëve që të angazhohen në dialogun e ndërmjetësuar nga BE dhe që sa më shpejt të zbatojnë marrëveshjen e Ohrit. Gjatë vizitës së tij në Kosovë, Gofus u takua me presidenten Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Në takimin e Kurtit me Gofus, qeveria e Kosovës tha në një deklaratë se kryeministri kishte ngritur shqetësimin për mungesën e ofrimit të qartësisë nga KFOR-i, përsa i takon arrestimit të tre policëve të Kosovës më 14 qershor. Pavarësisht provave të bollshme të ofruara nga institucionet e Kosovës. Sipas qeverisë, kryeministri po ashtu ngriti dhe shqetësimin për raportet se në kishat ortodokse serbe është kontrabanduar armatim përmes ambulancave. Pretendimet në lidhje me kontrabandën e armëve përmes autoambulancave dhe ruajtjen e tyre nëpër kisha në Kosovë i bëri publike 2 ditë më parë ligjvënësja britanike Alicia Kearns gjatë një debati në parlamentin britanik.